E ju, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e radhës, ku sot kena me lu lojën Mansion Tycoon, episodin e 4, shpia e tretë më duket apo? S'po di, po e tretë, shpia e tretë, edhe përshëndetje qysh e kom lanë videon e fundit, që i kom kry do, edhe sot pja nisëm episodit 3, edhe për me shihni porët sa po e kam, se kom lanë telefonin me nejt me bo pare, kështu të ne kom pi, ose kom nejt diçka, kom bo diçka. Ju më dojnë me lu ose nëj sen, kështu që qysh po shihni farë muti i mirë është, me diell dhe ai emri jam ju po karakteri jam. Qysh po shihni kom ndryshu karakterin. Hello. Hello. Pse po kthehet tani na? Qyre. Pas na gjithë një trik. Kështu që hajde shkojna ja nisëm edhe qëtu janë parkingat e kerreve. Qëtu këta me bo parkingat e kerreve. Sa mirë, kjo ka ka me modhe se e dyta. A, no. Pse pi pushtit, pse pi pushtit? Që me për modhe ka ka? U dreqit hangt. Kështu që nëse doni me po episodin e 4 qësoj video, mos harroni me bo like, edhe subscribe. Për 7 dit i kum bo 12 subscribe, hajde ma shpejt i bojna 200 suba edhe tani kam me bo face reveal, kam me bo video me ftyrë tani. Nëse i bëj, nëse si bëj, ju. Qkaq. Nëse si bëj, nuk e bëj. Asnjë, hiq. Kur ti bëj, si ti bëj, kena me janis me bo video me ftyrë. Kështu që nëse doni me po, like, subscribe. Hajde tash për kryna. Që bre po lartë pi qatë Allah. Se s'pi qatë një vend, 100 një vend, tani tjerat një vend, tani tjerat një vend. Veç një herë po do të me shku atje, një herë këto. Shumë pa lidhje që është që ke loja. Kështu që hajde të kryna. 10 milion e 834 e 800, 10 milion e 832 mijë e 698 i kam. Kështu që pja nisëm, hala, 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 hala. Hajde. Që bre po larg ku që më shkon nerva. Të kisha pas X2 speed. Mirë kam. Edhe po me shihni që i kam 1 minut edhe 1 orë e 41 minuta. E kam për me i marr autocollect, për me i marr porët për këtu, s'ki nevojë mu lidh me shku me marr porë atje hiq. Edhe e kam X2 për sa minuta, për 3 minuta e kam. Edhe qështut. Ta po shkujna për kryna. Që të shpi nëse mujna me 10 milion euro, po shotë se nuk kam me 10 milion euro. Me 10 milion euro veç u burrin e kry që ato edhe të tjerat masanina apelin. Ape di qysh. Vlliqko. Kështu që, hajde, që? 10 milion e 826 mijë pe 10 milion e 834 mijë. A pe shene shqipe? Shene qa hije kjo në këto të prit. E ju s'shkoni me bo subscribe, morë me orë mëre, qena me. Qena. S'ma bëni subscribe, nëse s'ma bëni subscribe jeni qena valla. Hajde, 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 më shpejt. E, që ta shumë pak më mirë se piqat do të një vend, një vend. E kur s'piqat po më shkon nerva, valla. A pe di qysh o vëlliqko? Shkun 300.000 euro. Që 8.000 euro një, po kështu në tash, ku janë në? Shkun 300.000 euro, shkun. Që qëtu kena mull me familje, me hangër buk, e me pi nëjsen, që unë e ullna po ata që pisë të ndollë dikën me bli nëjsen. Unë këtu, të jam marru shpinë. Nëse me marru ata vetë une, djali ty në me jam marru shpinë. Hajt, hajt. Hajt ju kallzoj. Që, ku? Që ashtu? Në televizor ka trojna buk me këshyrë, ka ka që aty. Dritorën për me dorë me pici ka orën Ballkan. Hajde. Një asë në shtris, një dritore, një apet dritore, apet dritore, veç një minut, e kam të shqip apet një dritore të marrë, dritore të pushtë, një lule, një taros, apet një asë në, që i pikturë po, një teros apet, një dritore, apet një dritore, veç dritore, vëlla, veç dritore, që tash lule, lule, kaq, kaq. Tari, karika, karika. E që kjo s'e di. E që kjo, what? Ah, kjo është në përqen, bulqen, e të moca për shumë. Që ta shpe di. Sa për të shkon që shtot me posti të anale. E kështë kështë zjanë të kështë televizorin. Fare në fare menje. Ka të Robloxit. Tu e kështë televizorin në film që të kështë për shumë veç për shkën syni të zjanë aty. Edhe e di që ke që i fure pa lidhje, po që në po tash po. What? Po i drejtore leshit. Një milioner është shku ne, ja ka kajt në niqën. Nonën ja ka shkërduj tezët. Nëse unë nëse po në copyright, veç në një copyright me morë më mshiret akaunti. Si bë do dhe ne. Tu mos i kqyr kongt e luja. Nëse pitoshtit kam i kqyr kongt. Se inshallah se bëj edhe një copyright. Nëse me qitë video për di që s'ko copyright, se kja veç me prej diçka bëden, kështu të bën gurmën e ndrejshmit. Ju drejqi tjerë, po kështu të kur të ndrejsh diçka. E di qysh, vëlliqko. Kështu që shkojnë tash të tjetra, hajde të kja, hajde të kja, hajde. Edhe tash lartë, tezë tjera drufsha. Wait a minute. Kërë i ri në foka e ri. Gjurë me qatë e paska. Që që kjo po kish qartë, gjurën tash po kime të. Që e po. E keni po ishin do viti që të me rrugë. A të Lamborghini, urës. Momentan, në të këqyra po të Lamborghini. Lamborghini, Lamborghini me kur pa të sa të ma bishë BMW, apo di qysh e vëlliqkët. Shkojna tash i ndrejshim tjerat. Hajde, up. Dritore, dritore, dritore. Ujura, më lidhën, të shkuani na që gymin, që fitnessin, një kauç, një mat, që kjo s'është kjo, që shpejtë të ndrejtë ja harra emrin, i krejt, dritore, dritore, dritore. A po të kerën e ri, e kom blet 330.000 euro doj. Kom bo porën ne, kerë i ri në foka e re. Tash ku me ditë sa porët i marrë ne. Ue, ku po në në. Po luj si PUBG, që të pe prek një, e po shkoj të tjetra. E kam e dojë tash një, ama di që kemi shumë pro. Ko e nonën, vëlliqko. Pe di qysh. Shkojnë dhe të tjetra, tani një, si për me flejt, një lula pe. E qysh me dritore mi po kështi atje mre. Morë me dhët në orë. Mi po kështi atë të flejt burë me gru tash. Pak të në gjoma zi kishit bo. E qyre gjoma? Po vrjet krejt e pjoshtet, në të këshy pjoshtet, a vrjet që edhe pjoshtet krejt po vrjet. Veç e këshy njoni këshy me dylbi atë, edhe me njëherë ja shej drun atë cullak. Ka mëre hymja, dolja sa bita, qyqy, dreqit pa të hongër, nëse lasht o qenë. Aq. O, kapi shpina. Po lët jema. Oh, fuck. Që erdhëm prej toshtit se jena ro, mos di ku rosh, harrova krejt. A rosh që të? Ua, që tu këm ro. Prej tru rosh apet kuk. Karrika. Qëtu kur del njeri me pi kafe, vend se me shku në restorant atë, del që të pi kafe dimrit, ju po verës. Se dimrit mërdhi është, po vera s'ma mirë. Se dimrit shkon në ku në vetë ato mrena, ose për javë, ose në kun. Në restorant. Uuu, që pishina. Se janë të ka të si të krejt. Që është gjygjë më aty. Që upa. Në të si delfin këtu. Që tash. Po shë, të më bëni zhurëm këtu. E në të një. Që ka uqa, pse këtu ka uqa? Qëto që ka po? Ah, tja jam u knoq. Me nej që shi thujnë, se di. E pja harrën jam në men, e kom po s'po di me thonë. Që shi thujnë bre nonën? Jo, bë, po harroj, driqi e hongt. Po harroj. Si të kry video në mbjen men që që kam thonë që ata. Gjithë harroj unë që shtë. Men e kam bre, s'po di me thonë ku. 3 milion euro më shkun. Veç për gjysë shtëpije. Kur ti bëj 7 milion ku me ditë di ku jam. Te koti i dytë. Kur kryen qëto 7 milion, ju kur ti bëj 17 milion. Kështu. Së më nervozon më vëllo se vëllo po më shtime të rri. Hera shqipe se po më shkujnë minuta shpejt, të vetë se në e kam të limituar me minuta dhe po kështu që po do të me shty. Edhe hajde, hajde më shpejt. Se shpejt kam ardhë një video me asin në datën e Nice in the Forest, po së djetë. Uuu, Lejda. Shikojmë që sojnë në flamingo, po. Flamingo. E pse s'po më da me luftu me flamingo? Gjuna dhe bre. Një farë flogje. Qëmre. Tash po. Te jezët tjela të rofsha. Hop. Hajde. Po, edhe i zit kosh. Kamionin. Kam një kamion qëtu e shqipe. Kam një kamion qëtu edhe është krejt me skuat prime, dhe farë zhurë me ko. Ma të furtë të BMW-s. Që hajde. Po i, po i, po i. Qa po i, po i, Qa ndodh? O, që po lanë? Sa minuta e më, 15 minuta, dhe 16 me më bo dhe tani pas ma. Hajde, hajde, Muhammedi, Muhammedi, Muhammedi. Edhe shkojmë se bën një parë. Ua, tezët. Më në më shtruju. Drejt që jam. Kjo që tipe me që ka që po du me lon këtë video, nëse ka pëlqyer mos harroni me like, subscribe edhe.